Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbona. Sot për ju kam zgjedhur një recetë shumë tradicionale, speca me qumsht. Pra është një recetë që përdoret pothuajse në gjitha kajinat e Shqipërisë dhe është recetë që nënat tona e kanë gatuar gjatë gjitha kohërave. Përbërësit që duhen për këtë recetë janë 3 litra qumësht dhe 1 kg 200 gram speca, sepse për këtë kovë që unë do ta përgatis, pra do ta vendosim në këtë kovë, duhen kaq sasi speci. Kurse ju mund të përdorni edhe më pak, sepse nuk ka një standard fix, por nëse doni speca shumë që ta ndinë aromën e mirë, se kjo është e rëndësishme e kësaj recete, shija specet edhe qumshtet bashkë. 2 lugë kos nga kushtet e shtëpisë që kemi zënë kusin që me keni parë dhe 1 lugë krip, po valon si shpesh shikoni ju, nuk do të hedhim asnjë tjetër, vetëm 1 lugë krip. 1 lugë krip për sasinë e specave që kemi ne. Nëse bënim përgatitni më shumë, do të shtani kuptohet edhe më tepër. Pra 1 lugë gjelle krip. E trazojmë. Edhe shumë nevojë s'kam e trazu, sepse është ujë i ngrohtë dhe shkrin shumë shpejt kripën. Dhe bëjmë hedhjen e specave, pra. I hedhim në val. I kemi larë specat, i kemi pastruar, kemi hekur bërthamën dhe i kemi bërë gati për gatim. Dhe i lam pra deri në momentin që e shikojmë që kanë marrë val, jo shumë. Specat po valojnë, kanë marrë val dhe do t'i heqim nga lëngu, se lëng do t'a quajmë se është ujë me krip. I marrim me pirun në mënyrë që të kullojmë komplet lëngun, mos të ngelet pas në lëng, dhe do t'i vendosim në këtë mënyrë që ta kullojnë lëngun. Pra kështu vazhdojmë një nga një për të gjithë sasinë e specit. Tani i lëm këta që të ftohen dhe vazhdojmë me specat e tjera. Edhe këtë do ta lëm për 2-3 minuta, pra sa të marrin val. Pra tek vatra që kishim ujin, lëngun, nuk do ta fikim, po do ta vendosim direkt qumshtin. Qumshti është i zier, por nuk e ka temperaturën që më duhet mua, prandaj do ta ngrohi pak. Do ta bëjmë tamam sikur e zëm kos. Pra temperatura e qumshtit do të jetë aq, por gjithmonë qumshti do të jetë i zier. Nëse nuk e kemi të zier, do ta hedhim te nxjerrja, do ta zijmë dhe do ta lëmë të ftohet aq sa na duhet temperatura jonë. Pra qumshti është bërë fiks. Tani fikim stufën, edhe e largojmë nga zjarri, sa të fusim specat e kova, edhe është e gatshme edhe qumshti. Pra do të renditja e specave të kova nuk prish punë fare, mund të hedhim edhe kështu. Nuk ka asnjë rëndësi. Dhe specat nuk janë shumë të ngrohtë, pra janë ftuar fiks. Dhe ja hedhim farën e kosit ose kosin si të doni qune. Sikur po zëm kos. E trazojmë në mënyrë që fara të kosit të shpëndohet në gjithë sasinë e qumshtit në saj. Pra. Hedhim edhe krip, sepse kemi hedhur krip vetëm për speca, kurse tani hedhim krip sipas dëshirë, pra sa e duam që ta bëjmë të kripusur. Pra nuk do të hedhim shumë, sepse ka edhe speci krip. E trazojmë me mirë. Dhe siç është qumshti i gatshëm, hedhet tek specat. Mund ta hedhim edhe me tehar, por unë e hedha kështu. Pra për kofën që kemi zgjedhur ne, duhen fiks 3 litra qumësht
dhe 1 kg e 200 gram speca. Tani do t'ju rekomandoj diçka. Në qoftë se ambienti është i ngrohtë, kjo nuk ka nevojë që të mbulohet. Por në qoftë se ambienti është i ftohtë, patjetër që do ta mbulojmë tamam si kosin. Pa do t'ja vendosim kapakun dhe sipër kapakut do t'ja vendosim përshirin që kemi thënë. Në mënyrë që ta ruajnë ngrohtësinë qumshti dhe të ziret avash si kos. Do ta lëm për 3-4 orë dhe pas 3-4 orësh do ta fusim në frigorifer dhe është i gatshëm për ta konsumuar sapo të ftohet. Pra të shikojmë të dashur miq si no kanë përgatitur specat me qumësht. Pas 3 orëve pra, e shikoni sa të mirë janë bërë? Shumë të shishëm janë edhe në shije. Pra kjo ishte receta që përgatitëm për sot. Speca me qumësht, një recetë me plot shije. Faleminderit që më ndoqët, mos harroni të bëni subscribe të kanalin dhe shihemi në videon e radhës. Mirupafshim!